Viti i ri shkollor do të nisë me 17.000 nxënës më pak. Kjo ulje e numrit të nxënësve është bërë për 8 vitet e fundit. Kurse numri i përgjithshëm i nxënësve të shkollave fillore dhe të mesme që të hënën kthehen në banka shkollore është 245.000 nxënës. Edhe numri i filloristëve është ulur për 3.500. Fajin për këtë ministri e Hodhit tek qeverisja e kaluar dhe politikat e tyre, siç tha të gabuara. Kjo është shkatëruese dhe zhgënjyese dhe është rezultati politikave të këqija, jo vetëm në arsim, por në të gjitha segmentet shoqërore. Politikat aktuale do t'i zëvendësojmë me politika më progresive, në krijimin e të cilave do të marrin pjesë të gjitha palët e tanguara. Ministra thotë se për herë të parë pas 7 vitesh, libra ka për të gjithë nxënësit. Madje thotë se ka përfunduar edhe procesi i distribuimit të tyre. Megjithatë, ende mungojnë librat e gjuhëve. Mungojnë vetëm librat shkollor të gjuhëve të huaja të shkollës fillore nga klasa e parë deri në të nëntën, për shkak se udhëheqësia e kaluar e mashit e ka anuluar procedurën e prokurimit publik, dhe ai vendim është në fazë të ankesave, i cili vazhdon ende. Pasi të përfundoj procesi i ankesave, procedura përsëri do të realizohet në mënyrë transparente dhe në pajtim me rregulloret ligjore. Ajo përmendi se kanë siguruar shumë libra dhe materiale mësimore që deri tani kanë munguar, po ashtu përsëriti se është tërhequr koncepti i ri për klasën e 7, 8 dhe 9. Ministria bëri me dije se viti i ri shkollor fillon më 2 shtator dhe përfundon më 10 qershor, në përjashtim të nxënësve të vitit të fundit të shkollave të mesme, të cilet kanë mësim deri më 16 maj. Pushimi dimror tha se fillon më 31 dhjetor dhe përfundon më 19 janar, kurse pushimi veror nis më 11 qershor dhe përfundon më 31 gusht. Pushim pranverë veror nuk do të ketë.